Ju përshëndes të nderuar shikues, këto janë lajmet e mesditës në Top Channel ku nga titujt kryesor veçoi. SPAK vendosi që të hap procedim penal për dosjen e nxehtë të 21 janarit dhe vrasjen e protestuesve. Procedimi nis për vrasje në rrethana cilësuese, shpërdorim detyre dhe kryerje të veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Vrasja e pasbardhur e Alex Nikës ishte piknisja. Një ditë më parë, kreu i SPAK-ut Altin Dumani u përball për 4 orë me një sulm dhe gjyq politik dhe publik që u bë nga opozita në lidhje me arrestimin e Sali Berishës. Majoranca nuk e mbështeti. Fatmir Xhafa i kritikoi drejtsinë e re nga foltorja e kuvendit. Kryetari i Komisionit të Posaçëm Antikorrupsion tha se drejtësia penale nuk është garë statistikash dhe se populizmi gjyqësor është më i dëmshëm se ai politik. Donald Trump është duke shijuar momentin e tij politik. Dobësia e rivalit Biden, por edhe bala e re mbështetjes pas atentatit i kanë siguruar Trumpit një rrugë më të lehtë në kandidim. Ai ishte në konventën kombëtare republikane me veshin e fashuar, ku është pritur me brohoritje. SPAK-u vendosi që të hap procedim penal për dosjen e nxehtë të 21 janarit dhe vrasjen e protestuesve. Procedimi nis për vrasjen në rrethana cilësuese, shpërdorim detyre dhe kryerje e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Vrasja e pasbardhur e Alex Nikës ishte piknisja. Lidhemi tani direkt me gazetaren e Top Channel Anila Hoxha. Anila, do të na ndihmoje me një shpjegim të thjeshtë juridik se çfarë do thotë regjistrimi i procedimit penal dhe çfarë ndodh më pas? Thjesht fare, regjistrimi i çështjes penale do thotë që regjistrohen vetëm veprat penale që i cituat arti dhe një herë azi kërkohet që të rriqen të gjitha aktet dhe dosjet, por edhe fashikujt e deritanishëm nga tragjedia e katër fish në bulevard dhe çfarë është shtuar deri më tani, por nga ana tjetër do të thotë gjithashtu se ky regjistrim penal nuk është regjistruar me emër të personave të denoncuar nga familja Nika, pra bashorte Alex Nikës, Raimonda Nikla, Nika, e po ashtu nuk është regjistruar me emrat e gjitha tyre personave që përmenden në këtë denoncim edhe nga antarë të tjerë të katër demonstruesve të vrarë në bulevard. Të denoncuar, dihet është bërë publike, janë pikërisht ish-kryeministri Sali Berisha, e po ashtu ish-ministri i Brendshëm Lulzim Basha dhe njerazi ish komandanti i Gardës së Republikës. Emrat e tyre do të regjistrohen vetëm në rast se gjenden fakte penale për veprat penale për të cilat është regjistruar kjo çështje dhe konkretisht për vrasjen e rrethana cilësuese nga një ram, për shpëdorim detyre të funksionarëve të lartë e po ashtu edhe për kryerje të veprimeve për fshehje të ngjarjes. Nga ana tjetër, në detyra që gjykata e lartë i ka lënë për kryesë posaçme SPAK, veç urdrit që është kjo prokurori e cila duhet ta hetoj tragjedinë e 21 janarit, gjithashtu do duhet të kryen edhe disa detyra të zbatohen nga prokurorët e posaçëm edhe disa detyra të tjera. Midis tyre të administrohet një video përgjim i bërë publik nga gazetari Artan Hoxha, për të cilin familja Nika ka thënë në kryet herës dhe konkretisht në vitin 2023 se nuk është ajo kompetente që do duhet të administroj prova të shumta dhe se është kompetente prokuroria e posaçme SPAK. Beteja se kush është kompetent në fakt arti nisi në 2023-in, atëherë kur familja Nika dhe gjithashtu edhe familjarët e të vrarëve të tjerë kërkuan që të tërhiqeshin aktet nga prokuroria e Tiranës sepse sipas tyre çështja nuk po ecte dhe gjithashtu nuk ishte të reja për zbardhjen e familjarit, vrasjes së familjarit të tyre. Nga ana tjetër, e pasbardhur vijon të jetë edhe vrasja e demonstruesit të dytë Hekuran Deda. Edhe teksa dorëzuan denoncim duke pretenduar që të hetoj gjithashtu në disa plane tragedia 20 janarit, se kush e urdhëroi atë për të qelluar nga një ran dhe çfarë ndodhi, si u administrua kjo ngjarje mbas tragjedisë, mbas familja Nika thotë se demonstruesit u vran më njëherë mbasi përfundoi e gjithë protesta. Prokuroria posaçme SPAK përmes një shkrese nga drejtuesi i saj veproi duke thënë se kjo çështje sako ishte e hapur
në prokurinë e Tiranës, duhet jetuar dhe duhet vazhduar të jetojë si kompetencë nga prokuria e kryeqytetit. Pati një diskutim të gjatë nga gjatë 2023-shit, teksa nga njëra anë familjarët e demonstruesve vazhduan betejën e tyre në gjykatat e posaçme në të dyja shkallët, ku dhe humbën për kompetencën dhe vulën e vendosi përfundimisht në nëntor 2023 gjykata e Strasburgut, e cila konstatoi pikërisht atë që thonë familjarët e familjes Nika dhe gjithë familjarët e të krarëve tjerë, se çështja e 20 janarit nuk është hetuar siç duhet, dhe nga ana tjetër familjarët e vrarëve vazhdojnë të mos kenë drejtësi, përsa kohë nuk dihet se kush e vrau Alex Nikën dhe njerazi edhe e kuran detën. Ajo që bie në sy ardhi është pikërisht fakti se më njëherë mbas urdhrit të gjykatës duke caktuar se kompetente ishte prokuroria e posaçme SPAK, gjykata e lartë madje troshi vëmendjen duke thënë se ishte paradoksale fakti që përse prokuroria posaçme SPAK u shpreh me mos kompetencë duke ditur se të denoncuar aty ishin zyrtarë të lartë, dhe për këtë arsye do duhet të merrnin një përgjigje konkrete. Tani më, çështja e ditës do duhet që prokuroria e Tiranës, mbas njoftimit të bërë publik ditën e sotme, që veçohet si detyra e tretë, prokuroria e Tiranës më njëherë të kaloj aktet për administrim pranë prokurorisë së posaçme, dhe natyrisht këtë çështje do ta hetojë prokurori i cili e shpalli moskompetencën, zoti Alfred Shehu. Mirë, ishim me trejat më të fundit nga Anila Hoxha për hetimin nga SPAK të 21 janarit. Në të njëjtën ditë që jep të llogari në parlament kreu i SPAK-ut, përfaqësuesit e prokurorisë speciale firmosën një nga dokumentet dhe hetimet më të nxehta, hetimi që ka të bëjë me vrasjen në protestën e opozitës më 21 janar të vitit 2011. Mbi ato vrasje është ndërtuar një politike tërë, ndërkohë që ka akuza se drejtësia ishte e mangët për këtë ngjarje. Një ditë më parë, kreu i SPAK-ut Altin Dumani u përball për 4 orë me një sulm dhe gjyq politik dhe publik, që ju bë nga opozita në lidhje me arrestimin e Sali Berishës. Majoranca nuk e mbështeti. Deputetet e opozitës për më shumë se 4 orë sulmuan kreun e SPAK Altin Dumani për vendosje në arrest shtëpie të Sali Berishës. Shumica socialiste asë mbështeti dhe asë sulmua Altin Dumanin në nëzjarin e opozitarve, përveç disa ndërhyrjeve të nënkryetarës së kuvendit Ermonela Felaj. Qëndrimet tuaja, që për mua janë antiligjore, antidemokratike, ndaj zotit Berisha. Dhe pyetesh konkrete, mbi cilin bazë zoti Berisha vazhdon të mbahet izoluar? Dhe nëse kjo është drejtësia e re dhe lufta kundër korrupsionit, vlerësimin po e merrni jo nga ne, si shprehen rëndom nga deklaratat tona politike, por po e merrni nga brenda sistemit. Në mendimin tim personal, Berisha i plotëson të gjitha këto kritere për të konsideruar i burgosur politik. Pyetja ime është për ju personalisht, ju vetë si qytetar, si intelektual, si një prokuror me karrierë të gjatë, si e konsideroni zotin Berisha? E konsideroni tani që i përmbush kriteret për të përcaktuar, për të nominuar si burgosur politik? Kreu prokurori speciale pyetjeve për Berishën, inceneratorët apo çështjet e tjera nuk ju përgjigj, duke ruajtur sekretin hetimor. Në seancën me pyetje përgjigje, zoti Dumani pati momente të humbjes së qetësisë, duke debatuar me deputetët e opozitës, artikuloi fjalët krim intelektual, një term i panjohur në gjuhën juridike, dhe kjo i shërbeu Edi Palokës për ta ironizuar. Krimet e natyrës korruptive janë krimet më të vështira për tu hetuar, dhe krimet në detyrë, sepse është një krim intelektual, dhe intelektuali para se të bëjë krimin përpiqet si të fshehë edhe gjurmët e krimit. E para nuk lejohet të flasim për çështje konkrete, dhe e dyta janë çështje hetimi. Pa hajde bëj kërkesën për informacion, do marrësh të gjithën, zoti Noka. Pyetje që ju bëni, zoti deputet, janë pyetje që kanë bënë gjitha me hetimin, paraprak të çështjeve. Dhe gjithë këtyre pyetjeve ju jep përgjigje hetimi. Unë jam drejtuesi i prokurorisë posaçme, kam marrë këtu për të raportuar për veprimtarinë e vitit 2023. Drejtoj një institucion kushtetues pavarur që meriton respekt për punën që bën. Patjetër kritikat janë të mirëpritura, por që të hedhësh akuza dhe të fyesh prokuror të cilët janë angazhuar me mishë me shpirt në hetimin e çështjeve, patjetër detyrën kryen, nuk bëjnë shkencë, por kjo është e papranueshme. Tani ç'të thuash, mirë, shqyu që erdhi kjo ditë kur të arrestosh një ish-ministër, një ish-kryeministër, gjyqtar, prokuror apo deputet, nuk e bër asgjë. Apo është zëvës kryeministër? A janë bërë gabime? Unë mund të them po, ka gjëra që mund të ishin bërë më mirë. Patjetër. Edhe
edhe unë si drejtues, për tjetër, mund të kisha performuar më mirë. Që nuk pyetet për çështje konkrete dhe pyetet për raportimin që lidhet me vitin 2023. Ju lutem. Dhe ju lezoni kur keni bërë ju hetime personale dhe përfundimet po ja tregoni prokurorit. Ulu në vend, lutem. Ulu. Doli kundër këtij skenari ish kryeministri socialist Pandeli Majko. Ta zotria në fjalë nuk është varësi jon. Është vetingu jon. Dhe nuk kemi të drejtë t'i bëni pyetje sikur është varësi juaj. Kaq. Ndërkohë Fatmir Xhafaj kritikoi drejtsinë e re nga foltorja e kuvendit, kryetari i komisionit posaçëm antikorrupsion tha se drejtësia penale nuk është garë statistikash dhe se populizmi gjyqësor është më i dëmshëm se ai politik. Kryetari i komisionit të posaçëm antikorrupsion Fatmir Xhafaj gjatë fjalës së tij në kuvend kritikoj drejtsinë e re teksa u shpreh se populizmi gjyqësor është shumë më i dëmshëm se ai politik. Ai shkoi më tej kur tha se drejtësia penale nuk është garë statistikash dhe nuk ndëshkon mbi bazë preferencash politike apo perceptimi. Drejtësia penale nuk mund të jetë kurrësi çështje numrash dhe as garë statistikash brenda sistemit. Vonesat në hetim dhe gjykim janë aty. Ashtu si që zvarritja e pa fundit çështjeve nga gjyqtarët, këshillin e lartë të prokurorisë, që në vlerësimin tim, në disa aspekte ka dështuar, që dy këshillat nuk arrin të koordinohen midis tyre dhe të reagojnë në kohë dhe me vendosmëri për disa çështje kyç për sistemin. Më vjen keq ta them, por performanca e dy këshillave lë ende shumë për të dëshiruar, dhe veçanërisht e disa prej antarëve jo magjistrat. Cilësia e hetimit dhe gjykimit mbetet ende problematike, por dhe nga nevoja për një unifikim të munguar të standardeve dhe praktikës nga gjykata e lartë, dhe sidomos për një kontroll më të adresuar. Në çështje të tilla nga inspektori i lartë i drejtësisë, mbështetu qoftë edhe në vendimarrjet e gjykatës së Strasburgut, gjykatës kushtetuese, të gjykatës së lartë, çka do të ishte një shërbim shumë i mirë në këtë fushë. As mbi shijet e portaleve mediatike të ndikuara po prej tyre, por mbi fakte dhe prova. Populizmi politik është i dëmshëm, por populizmi gjyqësor është edhe më i dëmshëm. Xhafaj ndërkaq vlerësoi punën e SPAK, por tha se ka ende shumë për të përmirësuar në sistemin e drejtësisë së re dhe se nuk mund të pritet gjithçka nga prokuroria e posaçme. Konferenca e kryetarëve po shqyrton kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për zhvillimin e një mocioni me debat lidhur me gjetjet e zyrës hetimit financiar OLAF të Bashkimit Evropian për sa i përket fondeve të BE-s për bujqësinë. Këtë zhvillim në kryesinë e kuvendit po e ndjek gazetari Top Channel Muhamet Beliu, me cilin lidhemi direkt. Muhamet, çfarë është vendosur për këtë kërkesë të demokratëve? Arti ka vetëm pak minuta që ka përfunduar mbledhja konferencës së kryetarëve, nga ku vetëm me votat e shumicës socialiste është rrëzuar kjo kërkesë e Partisë Demokratike. Më herët, antarët socialistë në konferencën e kryetarëve ka dhënë argumentin se kjo çështje duhet të shtyhet dhe të diskutohet në sesionin parlamentar të vjeshtes. Kryetari i grupit Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, iniciatori i kësaj kërkese, citohet të ketë deklaruar në konferencën e kryetarëve se kuvendi duhet të angazhojë dhe duhet të merret me gjetjet e OLAF se çfarë nuk ka shkuar mirë me fondet e Bashkimit dhe Evropian dhe të marrë çdo masë që të mundësojë zhbllokimin e fondeve të Bashkimit Evropian. Më teja e ka avancuar kërkesën duke theksuar se është e nevojshme po ashtu të ngrihet një komision i posaçëm për koordinimin me Bashkimin Evropian që të adresojë këto probleme. Është shumë shkurt Ardi, më lejo të kujtoj se çfarë ka ndodhur. OLAF është një njësi hetimore e fondeve të Bashkimit Evropian, e cila në vendin tonë dy vite më parë nisi një hetim përsa i përket fondeve i parë dhe përbujësin shqiptare, nga ku ka gjetur edhe shkelje. Asnjëherë OLAF nuk e ka bërë publik këtë raport, me gjitha të ky raport tashmë është ndarë me organet ligjës patuese shqiptare, të cilat kanë hapur një hetim për këtë çështje dhe pikërisht për këtë grupi parlamentari Partisë Demokratike kërkon të hedhë një hap tjetër për ta futur në hullin parlamentare këtë çështje, por siç edhe thash, kërkesa është rrëzuar. Po, në fakt 30% e fondeve për Shqipërinë janë vjedhur sipas raportit të OLAF-it. Ishim direkt me Muhamet Beliu nga kryesia e kuvendit.
Krismat e një armë zjarri kanë tronditur shqetësinë e kësaj paraditeje në qytetin e Korçës. Një 71 vjeçar ka nisur të qylloj me armë nga balkoni i shtëpisë së tij. Në vendin e ngjarjes ka shkuar policia, por edhe korrespondentja e Top Channel Doriela Çule, cilën e kemi tani në lidhje direkte. Doriela, disa detaje më shumë në lidhje me këtë ngjarje. Përshëndetje Ardi, në fakt ngjarja ka ndodhur në lagjen 16 të qytetit të Korçës, ku 71 vjeçari i identifikuar nga policia si Edmond Naska, një person që ka edhe probleme fizike, por edhe probleme të shëndetit mendor, ka qëlluar nga balkoni i apartamentit ku ai jeton në katin e parë pikërisht pas meje, ka qëlluar disa herë me armë zjarri, fatmirësisht nuk ka patur persona të lënduar, të plagosur, ndërkohë që policia pas si ka mbritur në vendin e ngjarjes, ka bërë evakuimin e gjithë banorëve të zonës, ka rrethuar perimetrin e sigurisë, ndërkohë që pak momente më parë këtu kanë mbritur edhe forcat Renea për shkak se 71 vjeçari i cili mësohet se jetonte i vetëm është mbyllur në banesën e tij dhe do të duhet ndryrja e tyre për të negociuar e ndoshta edhe për të neutralizuar personin. Gjithsesi në këto momente që ne jemi duke folur, sikundër e theksova, pra policia është duke mbikëqyrur të gjithë perimetrin e zonës, nuk dihet se çfarë ka ndodhur sa i takon problematikës që e ka çuar 71 vjeçarin për të qëlluar me armë zjarri, pra ka shtën disa herë, ndërkohë që do të shojmë se çfarë do të ndodha, do të munden forcat Renea pra të vendosin kontroll situatën dhe të bëjnë të mundur ndalimin e 71 vjeçarit, nuk dihet ende nëse ai do të jetë i gatshëm për të vendosur ose jo. Mirë, jemi me zhvillimet e momentit fundit, është një ngjarje që po vazhdon edhe në këto momente në qytetin e Korçës, ku një person pasi ka qëlluar me armë zjarri nga dritarja e banesës së tij, tashmë është i izoluar në shtëpinë e tij, ndërkohë që po negociohet për të zgjidhur këtë çështje. Doriela Çule, do të lidhemi përsëri bashk për të marrë më shumë informacion në VMC. Personat që u përplasën fizikisht me policët pak ditë më parë në shëtitorën kryesore të Vlorës, sot dolën për para gjykatës. Lidhemi direkt tani me gazetarin Mikel Marsi. Po, Mikel, cili është vendimi i gjykatës? Ardi, të përshëndes, rreth orës 9 ditës sotme në ambientet e gjykatës shkallës parë Vlorë janë paraqitur dy vëllezërit, përkatësisht Rudi dhe Claudio, përkatësisht 29 dhe 23 vjeç, të cilët ditën e diel, pra në rreth orës 01 të ditës diel, janë konfliktuar me forcat e policisë rrugore për një masë administrative, pra për një gjop ndaj një skuteri, të cilët ose skuteri elektrik, të cilët ata i kishin biznesin e tyre duke i lëshuar me qira për të gjithë pushuesit. Pra ka qenë ora 01 e ditës së diel ku policia rrugore e Vlorës ka ngritur pika kontrolli për të gjithë drejtuesit e motorave, të cilët qarkullonin përgjatë shëtitores Vlorës, pra në lungomare, dhe kryesisht për ata persona të cilët nuk përdornin kokore, dhe një prej tyre ishte edhe një person të cilit ja kishin lënë me qira. Aty ka ardhur dhe policia, ndërkohë që është vendosur mas administrative, ndërkohë që dy vëllezërit, Klajdi dhe Rudi, janë afruar të dy policave dhe më pas dhe personat të tjerë, të cilët nga një konflikt verbal ka arritur në shërë të përgjishëm, ku ka gjeneruar me grushta dhe me sendet të tjera, ku dy policat janë, kanë marrë dëmtime në kokë dhe njëri në krah dhe janë drejtuar drejt spitalit rajonal të Vlorës për të marrë mjekim, ndërkohë që të dy personat janë shoqëruar në ambientet e policisë, ndërkohë që ditën e sotme ata kanë dalë para togave të zeza duke u njohur dhe me masën e arrestit, e cila sipas tyre ata dy personat akuzohen për godirje për shkak të detyrës dhe kryer në bashkëpunim ndaj forcave të policisë. Mirë, ishin më trejat nga Vlora me Mikel Marsin për rastin në lungomare ku personat që sulmuan policin kanë mbetur në burg. Nga qyteti Gjirokastrës na vin pamjet që do ndiqnin në vijim të gomave të makinave që digjen qëllimisht për të marrë materialet metalike brenda tyre.
Por tymi i zi përhapet në të gjithë qytetin. Ky fenomen do të pothuajse çdo ditë në lagjen Zinxhira ku jeton komuniteti Rom. Ata përdorin zjarrin për nxjerr metale dhe skrap nga mbetjet e ndryshme që mbledhin. Banorët e zonave përreth thërrasin shpesh për ndihmë zjarfiksit për të vënë situatën nën kontroll, e cila bëhet shumë më e rëndë dhe në këto ditë të nxehta në qytet. Një vendimi i qeverisë së Kosovës që ndalon lëvizjen e kamionëve në rrugët kryesore të vendit nga ora 11 deri në 17 ka shkaktuar bllokime në pikën e kalimit kufitar të Morinës. Kamionët që marrin mallra në Shqipëri drejt Kosovës apo për më tej janë bllokuar. Një vendim i qeverisë së Kosovës për të kufizuar lëvizjen e automjeteve të tonazhit të rënd në pikën e ditës nga ora 11 deri në orën 17 në rrugët urbane e interurbane, duke përfshirë edhe autostradat brenda Kosovës, ka shkaktuar radhë kilometrike në dalje të pikës kufitare të Morinës. Drejtuesit e automjeteve të tonazhit të rënd kanë pritur me orë të tëra në temperatura të larta në afërsi të doganës së Morinës për të futur në Kosovë. Ata thonë se sot janë ndeshur me këtë kufizim. Edhe një orë gjithë do presni. Është normale kjo pritje këtë temperaturë? Po ne që kemi derivate materie të rrezikshme, s'është normale kjo apo? Çfarë bën këtë mesi? Që 4 orë 5 që kolor një gjohë, që të përdo një që. Kufizimi levizjes së mjetëve të tonajit të rënd nga ora 11 dhe në orën 17, thuhet se ka ardhur për të mos dëmtuar shtresën e asfaltit nga pesha e mjetëve dhe temperaturave të larta, por për drejtuesit e këtyre mjetëve, kjo duket absurde. Ndalesa Kosovë që kanë bërë për është 11 dhe në orën 5, e s'kanë lënë atë mjetët e rënda me dalë në të në kupinjë dhe u bon kjo. Rodi të vizës është për orës 5 lejohet të vizën, dhe sa për 11 dhe në orën 5 nuk lejohet. Nuk lejohet, e? Jo. Çdo ditë? Çdo ditë dhe me datën 31, është shkaku i vatës. Po, që një orë? A është normali të temperaturat për të gamë? Po, është për ministrin e Kosovës normali sa i rrën me klimat, je, e na pa klimë, normali. Kufizimi levizis do të jetë në fuqi deri në datën 31 të këtij muaj. Ndërsa edhe Shqipëria në kuadër të sezonit veror ka shtuar kufizime të lëvizjes së mjeteve të tonazhit të rënd në fundjavë, duke i përfshirë edhe ditën e premte. Kufizimet e tilla duket se po vënë në vështirësi bizneset e të dyja vendeve për shkak të qarkullimit me vonesë të mallrave dhe artikujve. Donald Trump është duke shijuar momentin e tij politik. Dobësia e rivalit Biden, por edhe vala e re e mbështetjes pas atentatit i kanë siguruar Trumpit një rrugë më të lehtë në kandidim. Ai ishte në Konventën Kombëtare Republikane me veshin e fashuar, ku është pritur me brohoritje. Me veshin e fashuar, Donald Trump i hyri triumfator në sallën e Kuvendit Kombëtar Republikan, ku njerëzit shpërthyen në brohorima dhe thirrje mosdorëzimi. Si ato që ish presidenti përsëriste në momentet pas atentatit ndaj jetës së tij me gjakun që i rrihte në fytyrë. Lutjet tona janë mburoj për të, thanë mes emocionesh mbështetës të tij në sallë, disa prej të cilëve nuk i mbanin dot lotët. Jam shumë i emocionuar, sepse është hera e parë që e takoj, hera e parë që e shoh nga afër. Fakti që ai është këtu vetëm 2 ditë pasi u qellua, na tregon edhe një herë se pse ne të gjithë mbështesim, sepse ai është një luftëtar. Mendoj se Donald Trump ka një vullnet të hekurt të cilin unë nuk e kam parë tek askush tjetër. Ai është i jashtëzakonshëm. Mendoj se atë e mbrojnë lutjet dhe dashuria që kemi për të dhe duket mirë, duket i fortë. Trump është duke shijuar momentin e tij politik. Dyshimet mbi kandidaturën e Joe Bidenit 81 vjeçar kanë shkaktuar ndasi mes Partisë Demokrate, sidomos pas paraqitjes së tij të dobët në debatin televiziv të muajit të kaluar, teksa ekipi republikanit festoi fitoret e fundit ligjore. Në konvent, ish presidenti dëgjoi rreth një orë fjalime i ulur në krah të kandidatit të tij për zëvendës president, të zyrtarizuar një ditë më parë, senatorit të Ohios, J.D. Vance, një ish kritik i ashpër i tij, i kthyer tani në përkrahas të turbuar. Trump i vet nuk mbajti fjalim, por ndonjëherë shfaqej i prekur nga turma ndërsa ulte kokën në shenjë falënderimi. Përzgjedhja e senatorit Vance, autori i librit të suksesshëm Hillbilly Elegy, mund të rrisë shanset e pjesëmarrjes së mbështetësve të Trumpit në zgjedhjet e 5 nëntorit, pasi ai gëzon shumë popularitet tek baza republikane. Donald Trump u konfirmua zyrtarisht të hënën si kandidat i kësaj partie në zgjedhjet presidenciale. Ai nuk ka reaguar ende ndaj komenteve të Bidenit që mbrojti retorikën e tij kundër ish-presidentit në intervistën e parë që nga atentati kundër këtij të fundit
edhe pse shtoj megjithatë se ka qenë gabim që është shprehur se tani është koha për ta vënë Trumpin në qendër të objektivit. Nga ana tjetër, rivali i Trumpit, presidenti amerikan Joe Biden, nuk do të rishet nga gara dhe do të mbrohet nga konventa demokrate me votim virtual. Pavarësisht zërave që kërkojnë largimin e tij nga gara presidenciale, Joe Bideni nuk do të tërhiqet dhe brenda disa javësh do të marrë emrimin e Partisë Demokrate përmes një votimi virtual. Katër persona të përfshirë në këtë proces sqaruan për Reuters se zyrtarizimi i kandidaturës së tij do të bëhet në prag të mbajtjes së konventës kombëtare demokrate në Chicago në fund të gushtit. Kuvendet kombëtare janë zakonisht eventet të cilat demokratët dhe republikanët i shfrytëzojnë për të emëruar zyrtarish kandidatët e tyre prezidencial. Por Bideni duke se do ta marrë emrimin përpara zhvillimit të saj. Lëvizje kjo që përbën njërisi edhe për vet pjesëtarë të partisë së tij, disa nga të cilët e kanë pohuar se nuk e kanë të qartë se si do të funksionojë saktësisht procesi i emrimit të hershëm. Aaron Regenberg, antar i komitetit drejtues të grupit demokrat Pass the Torch, e cilësoi votimin virtual një ide të keqe, e cila do të minonte thellësisht moralin e demokratëve, delegatëve, vullnetarëve, organizatorëve, donatorëve dhe votuesve të zakonshëm në situatën më të keqe të mundshme. Presidenti Biden përballet me një trysni të vazhdueshme nga disa ligjvënës, donatorë dhe aktivistë për të tërhequr nga gara presidenciale, pas paraqitjes së tij katastrofike në debat, çka ringjalli dhe pikpyetjet në lidhje me shëndetin e tij mendor. Votimi virtual duket se shmang gjasat e një beteje në mesin e demokratëve në konventën e Chicagos, që mund ta zhysë në kaos fushatën e tij. Në kuvendin demokrat do të marrin pjesë 4532 delegat. Në mënyrë që të sigurojë emrimin, një kandidat për president duhet të ketë mbështetjen e shumicës së delegatëve apo rreth 1895 prej tyre gjatë raundit të parë. Nëse Biden tërhiqet nga gara pas emrimit zyrtar, 435 anëtarët e Komitetit Kombëtar Demokrat do të zgjidhni një kandidat të ri përmes një seance të posaçme. Ukraina do që të organizojë një samit të dytë të paqes. Presidenti i vendit Zelenski thotë se në këtë takim duhet jetë edhe një delegacion rus. Kievi mund të ftojë një delegacion rus për një samit të dytë paqeje, e pohuar kjo nga presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelenski, i cili njoftoi planet për përgatitjen deri në nëntor të një takimi të dytë ndërkombëtar, qëllimi i të cilit të jetë fundi i konfliktit. Ukraina mbajti muajin që shkoi një samit në Zvicër, në të cilin morën pjesë përfaqësues nga 92 vende, por nga Moska jo. Unë mendoj se përfaqësuesit e Rusisë duhet të jenë të pranishëm në samitin e dytë. Mund ta ftojmë një delegacion të Moskës. Komendet e kreut të shtetit Ukrainas vinë në kohën kur një sondazh i mediave vendase tregoi se mbi 40% e ukrainasve e mbështesin fillimin e bisedimeve të paqes. Anketimi nuk përfshin banorët e gadishullit të Krimes, i cili u aneksua ilegalisht nga Rusia në 2014-ën dhe disa zonat të tjera në lindje dhe në jug të vendit që janë të kontroluara nga rusët. Moska e pati kritikuar samitin e Zvicrës duke thënë se çdo diskutim që nuk e përfshin atë vetë është absurd. Sipas sondazhit, 43.9% e ukrainasve në zonat e kontroluara nga Kievi mendojnë se ka ardhur koha për fillimin e bisedimeve zyrtare për paqe mes dy vendeve. 35% ishin kundër fillimit të negociatave dhe 21% u shfaqën të pavendosur. Mbështetja më e madhe për bisedimet e paqes u regjistrua në rajonet jugore të Ukrainës me rreth 60%, ndërsa në zonat qendrore pro-negociatave ishin gati gjysma e banorëve. Pavarësisht qëndrimeve pro për negociatat e paqes, megjithatë, 83% e të anketuarve janë kundër kërkesave të presidentit rus Vladimir Putin, i cili pretendon që Ukraina të tërheq trupat e saj nga 4 rajonet në jug dhe në lindje, që Moska thot se i ka aneksuar, ndërsa insiston gjithashtu që Kievi të heqë dorë nga çdo ambicie për të antarësuar në NATO. Në Kosovë janë përkujtuar viktimat e masakrës që u krye më 2 maj të vitit 1999 në disa fshatra të Vushtrisë. Një detyrim të ndryshoj jetën. Dita e 2 majit të vitit 1999 ndryshoj jetë dhe qindra shqiptarëve të studimës së Vushtrisë dhe fshatrave përreth. Në më pak se 2 orë ditë, forcat sërbe vranë 116 shqiptarë. Dita për jetimeve të tyre është trirë në një labirint që nisë me dritë të përfundon në terë për treguar traumën e të gjithë të mbijetuarve. Për jetimet e Barie Gojaliut që humbi bashkëshortin e familjarë të tjerë janë boshti i kësaj ekspozite. Kanë kërku pore, pore si ju këmë thonë, ma kanë morë për slekt një pej prehnet, edhe me një dhimbje, qëfar dhimbje koni non për një fëmi,
unë nuk kam zbrit poshtë pej prekulicës me marrë fëmijën tem. Jo që jëmë tutë që më vrojnë, se njëherë jëmë linë, njëherë kam e dikë, po ata e dim tënë që ka kanë bo sërbët edhe që ka jënë në gjendje me bo dhe sëtë, edhe për ata s'kam zbrit, edhe folë zotit gjithëshmëri se një fletë libre sëtë dhe kam qatë qikë. Për te i për jetimeve të të mbjetuarve të masakrës dhe studimës, ekspozita përmban edhe dokumentimet e vrasjeve, torturave e zhdukjeve në gjithë teritorin e Kosovës. Është një diçka që na kthen histori, është një diçka që dokumentohet për jetimet tona cilat na i kemi pas edhe i kemi vujt si popullat, si qytetar, si njerëz, mbi gjitha ndoshta që nuk kemi cilësu në atë kohë dhe si njerëz. Kështu që kjo ekspozit e dëshmon edhe njerë dhe fakton për jetimet e se cilit prej nesh ku kemi mbijetu. Kuratorja ekspozitës një dit, Bler Sahoqja, thot se qëllimi kryesor është që se cilit të ketë mundësin të ethë në përjetimet dhe traumën e shqiptarve që i mbjetuan luftës së Kosovës. Ideja e kësa ekspozite ka qenë që jo vetëm të flasin për ngjarjet e luftës dhe për viktimat, por edhe për traumën që ka shkaktuar, sepse nuk është trauma i përket të gjithve, nuk është diçka që i përket vetëm atyre që e kanë përjetuar në mënyrë direkte. Në labirintin e ekspozitës, La Marina simbolizon ujin e një proji që ndjek rrjedhën nga sudimja e përme në sudimen e poshtme, derisa ngërthen në vetët të mbijetuarit dhe bëhet dëshmitari ngjarjeve të 2 majit të vitit 1999. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë. Dhe kemi mbritur këtu në fund e edicionit mesditës në Top Channel, ndërruar shikues, Shqipëria Live fillon pas pak bashkë me Europafshin.